Në kohë dhe sa të lidhemi me kolegun e në Skoqi, dhe përse dhejti nga Düsseldorfi, për të ndalur të atmosfera ku që zi atje, do të lidhemi me qëndrën e kryeqytetit, si gjithmonë Elian Tanini stoik atje në qëndrën të kryeqytetit për më shumë detaje, atmosfera atje, dhe qëfar parashikohet në programin e darkës që pa dyshim do jetë shumë i zjarrt, apo jo Elian? Përshëndetje kolegu Hitaj, unë nuk jam më të fan zona, po jam të fan zonja, kështu që kaq ditë sa kam kaluar këtu në orarin e pikut të vapës, më duket ky vend tashmë si një zonjë e bukur në mes të kryeqytetit, në kërthiz të Shqipërisë dhe të Tiranës, të sheshin Skënderbej. E thash bukur, apo jo? Elian, pa dyshim që ti sot do na sjellë shfat. Shikoj që ke veshur jelekun. Besoja që do ishte jelek i kuq Jeleku ose i im. zi, po gjithsesi blu ngjyrat e Europës janë, kështu që quhet gjithsesi, apo jo? Do na sjellë i fat jeleku, beso. Jeleku im është i kaltër sot, nuk është as me ngjyrat e Spanjës, as me ngjyrat kuqezi, por është me ngjyrat e shpirës së pasme të Skënderbeut dhe të kalit të tij, të asaj që njihet si sheshi i Europës. Kështu që megjithëse është i gjelbër, jeleku im është i kaltër. I gjelbër është sheshi ose ajo hapësira ku luhet pak a shumë tenis ose ku qëndrohet për të parë në një film interesant. Dua të them që në fan zone tani situata është e qetë, nuk ka njerëz, besoj që të gjithë po përgatiten për ndeshjen e radhës, pra të ndeshje ku unë besoj se do të dalim barazim ose sipas parashikimeve të qenit ton Roko në minutën 0, mendoj që do të jetë një barazim mes uqërve dhe bishave të Spanjës. Të gjithë kujtojmë se Spanja ka futur ata lojtarë që herë-herë zëvendësojnë ose që janë, si të thuash, të dytët, por mendoj që egoja me lojtarët e dytë është më e madhe se me ata që janë pjesë qendrore e skuadrës spanjolle tashmë. Elian, parashikohet diçka veçantë sot në fan zonë, apo thjesht ajo rutina edhe me mbrëmjet e kaluara? E bëj këtë pyetje sepse nëse do kemi një rezultat pozitiv të kombëtarës, që besoj shumë do ta kemi, do ketë një super fest atje, apo jo? Për para se të shkojmë në mendimet që do të kemi një super fest, e rëndësishme është që festa të jetë në zemër dhe në mendje, e rëndësishme është që ne mos bëjmë tifo vetëm kur luan kombëtarja, ose nëse mblidhen 17.000 tifoz në një Gjermani që ka më shumë shqiptar të Kosovës se shqiptar të Shqipërisë. Për mendimin tim, mesazhi është që kur mblidhen 17.000 tifoz ose pak më shumë se kaq, është e rëndësishme që të mblidhen edhe 17 njerëz të tjerë që luftojnë dhe duan vendin e tyre brenda vendit të tyre. Këtu në fan zone parashikohet që të ketë festim pak më shumë se normalisht dhe se ditët e tjera, ashtu siç është tashmë e zakonshme kur luan kombëtarja jonë e futbollit. Kam dëgjuar dhe kam pyetur që do të ketë edhe njerëz të veshur me rroba tradicionale shqiptare, me veshje folklorike. Dhe kam nga këto bisedat e mia kam hasur që tre veshje origjinale shqiptare do t'i dhurohen futbollistëve të kombëtarës son atyre që do të bëjnë golat për zemrën tonë tashmë. Elian, dua një premtim edhe nga ana jote. Gjithmonë kemi mbyllur me premtime, sidomos lidhjet që kemi patur të fundit bashkë. Nëse kombëtarja do të fitojë sot, ti jelekun e ke veshur, i bie ta heqësh prapë, ose çfarë premtimi do m'japësh? Tani ku e ke hallin, do të më shohësh lakuriq në te fan zona apo do ndonjë do diçka tjetër, më thuaj. Jo, jo. Se e mbaj premtimin, si, nuk e kam si artist, problem. Si artist je, ndonjë premtim ekzibicionist e pres, po atë ta lëty në dorë. Nëse fëmijët e tu kanë ndonjë jelek plazhi, jam i gatshëm ta vesh, sipas modestisë sime, ose unë do kërkoj një jelek plazhi tjetër nga ato që na shpëtojnë nga oraret e pikut të vapës, edhe që mbyten zakonisht njerëzit pa jelek plazhi. Unë të premtoj që jo si artist, po si atraktivist, që është një shkallë më lartë se artisti dhe që i përmbledh të gjitha pritshmëritë politike të artit, do të bëj një gjë enkas për ty, do të ta dedikoj ty. Nuk e di se çfarë, kam disa mendime, kjo nuk lidhet vetëm me kombëtaren tonë të futbollit, lidhet edhe me emocionet që kemi përfituar këtu këto ditë dhe me lidhjet direkte që kemi bërë bashkë gjatë gjithë kësaj kohe. Kështu që në shenjë të kësaj dashurie dhe dashamirësie mes nesh, të premtoj jo vetëm që kur të fitoj apo edhe të humbas kombëtarja, gjë që nuk e uroj,
do të bëj një shenjë të bukur ekzibicioniste që ti ma ke kërkuar prej ditës tashmë, por më lër pak të mendohem më mirë, edhe që kjo shenja ekzibicioniste tjetë edhe më e bukur se gjithë të tjerat. Ose ndoshta fundja le të bëhemi mene edhe nuk ka asnjë problem. Madje është bukur kur të shajn ashtu siç duhet, edhe ndihesh më krenar dhe interesant se gjithë të tjerët kolegët. Pse jo? Unë e mirpres. E mirpres, duke ditur që ti ke talentin, jam i sigurt do të jetë një gjë e bukur. Çfarë do të gjë të jetë? Të lutem, nëse unë e bëj këtë gjë, pres edhe nga ti ta bësh të veprim qoft aty në studion e lajmeve. Po fitoj kombëtarja të premtoj. Unë t'ja fjallin që diçka... Jo, unë të thash që edhe nëse s'fiton kombëtarja, që uroj shumë të fitoj, se të dal një barazim i mundshëm, unë do t'a bëj veprimin tim, po të njëti në reagime pres edhe nga na jote, kështu që ose do t'a zhvillojmë gjatë ditve në vazhdim, t'a ndajmë bashkë, mendoje, keko, dhe... Më lërë dhe 3 ditë ose më pak se 3 ditë, a bëjmë si murgjërit, të cilëve i pyet më jep një mendim ose më jep diçka një datë të caktuar, hapin, shfletojnë librat si shduhet dhe të kthejnë përgjigje pas 7 ditësh. Ashtu si që ka zakoni i urt i besimeve fetare, ose në këtë rast i besimeve të krishtera. Kështu që po të lë pak ditë dhe më lërë ta mendoj dhe unë ekzibicionizmin tim mediatik dhe dirisa të vit dita e sak, do të të them, po ndërkohë dhe ti ke kohë që të gjesh ekzibicionizmin tënë në studio në Report TV, tashmë. Mirlian, të falenderoj edhe me fitore sot kombëtarja. Falenderit për gjitho detaje. Me fitore në zi.